Raja dhe dhuna ushtruar nga tifozët serb dhe punojësit e siguris nuk ka qenë mjaftueshme për UEFA-n që Shqipëria të mos vazhdonte takimin në stadiumin Partizani të Beogradit. Komisioni Disiplinës i UEFA-s ka vendosur që Shqipëria të ndëshkohet 3-0 në tavolinë, duke i dhënë fitoren Serbisë. Dhe në të njëjtën kohë, Komisioni Disiplinës UEFA-s ka dënuar Serbinë duke i hequr 3 pikë. Mënyrë pas di vendimi ka reaguar dhe sekretari përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit, Ilir Shulku. Në një ndeshje futbolli dikush duhet fitojë. Në 3 pikë që duhet të ngjelet në tavolinë ose Shqipërisë ose Serbisë. Dhe dënimi, siç është marrë pak në përmendimin tonë, është pothuajse jemi paralelisht me Serbinë, që e cili është ekipi, ne jemi të dhunuarit dhe jemi dënimin pothuajse e kemi marrë një lloj. Ne mendojmë që ky vendim është jo vetëm i çuditshëm, por kërkon bëj një simetri që nuk ekziston. Dënohet një fushë, dhe më njëjtë jepen 3 pikë në tavolinë. Dhe ajo që është e habitshme është që vendimi ndoqi logjikën e një presioni dhe deklaratave politike. Por ndëshkimet nuk kanë përfunduar me kaq, pasi Shqipëria është gjobitur dhe me 100.000 euro gjob. Shkak për këtë vendim të marrë është të bërë valvitja e banderolës me simbolet e Shqipërisë së Madhe. Për Shqipërinë vendimi për lojtare do të merret në muajin nëntor. 100.000 euro gjob ka patur për Serbinë dhe krah asaj dy ndeshjet e ardhshme do t'i luajë pa tifoz. Përfaqësuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit kanë deklaruar se ndërkohë që presin vendimin e zbardhur të UEFA-s, do t'i adresojnë më pas apelit. Mendoj që lufta sportive do vazhdoj, mendoj që argumentat janë të plot, janë shumë të plot, nga pikpamja juridike, personalisht jam i bindur, por edhe nga pikpamja sportive, me gjithë grupet që kemi punuar, jemi të bindur që tërë pikëshin nga takone. Të shpresojmë që ajo gjykat të japë një vendim në favorin tonë. Më njërë pas vendimit, presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka në një bisedë telefonike për Ora News, pasi deklaroi se ndihet i zhgënjur, siguroi se Shqipëria nuk pajtohet kurse si me këtë vendim, do ta ndjek çështjen në apel. Edhe trajneri kombëtares shqiptare Gjani De Biazi shpreti zhgënjur për vendimin e UEFA-s. Shumë i zhgënjur nga ky vendim ka qenë kapiteni kombëtares shqiptare Lorik Cana, i cili më herët kishte pritshmëritë larta për një vendim ndryshe nga ky. I pa drejtë ky vendim, është turp i madh dhe i patolerueshëm. Çfarë mjaftonte më shumë për t'u dhënë drejtësia? Pa fjalë, turp për botën e futbollit e krejt popullin shqiptar. Reagimet nuk kanë munguar edhe nga Kosova. Presidenti Federatës të Futbollit Kosovës, Fadil Vokri, vendimin e UEFA-s për ndeshjen e ndërprerë me Serbisë dhe Shqipërisë e ka quajtur skandalos.